Jeton Zulfaj, këshilltar në Zyrën e Kryeministrit për çështje evropiane dhe rajonale, ka thënë se dialogu nuk ishte në listën e prioriteteve të vetëvendosjes në përmirësimin e jetës së qytetarëve të vendit. Sipas Zulfajt, prandaj kjo qeveri është shpresë për këta qytetarë për përmirësimin e jetesës. Në agjendën e Kryeministrit, çështjet që mbulojnë dialogun janë prezente atëherë vetëm kur janë prezente shtetet e treta, të themi shtetet të cilat vizitojnë dhe hapin temën e dialogut. Por nëse unë i listoj të arriturat e kësaj qeverie gjatë dy vjetëve, krejt mediat do ta marrin vetëm pjesën e dialogut, ka thënë Zulfaj. Zulfaj më tej ka sqaruar edhe çështjen e njohjes, të cilën fillimisht vetëvendosje e kishte në qendër. Nuk është se vetëm ne e kemi thënë njohjen në qendër, e ka thënë edhe Biden e të gjithë. Nuk është e re që duhet të ketë marrëveshje finale dhe me njohjen në qendër, ajo çka ndodhi dhe ne marrëveshjen duhet ta bëjmë me Serbinë. Por ndryshoi oferta e cila është e arritshme për momentin.